A mund pja del ti? Paret po të qojnë? Po, çfarë pare s'jenë, paret pi qojnë që pi ha qetërkush aty. Pare. Unë jam si veteran, më vje marre me thonë jam veteran, se shumë ishin konë, në letra, aknena, e di që s'ka pos kur gjë të veteranëve, 200 euro, hodha i merri 120 euro, a ja dilet me tu. Jes, ja di, po 5 djem, ka 100 euro, 500 euro do të më Ja, tre djem Tre janë, djem. Të tre e dy vajza. Ani që tre djem, ka 100 euro babës muj për muj. E me që muj për muj, po s'pi qujnë. Përshëndetje. E ju jeni? Unë jam Aziz Morina, nga fshati Vlashki Drënvec, komuna Malishevës. Baca Aziz, sot e kam një temë qysh ka qenë jeta e hershme edhe sot. Sa ka ndryshu, sa janë respektu të prindrit, të vjetrit, e deri sot. Po e përpara, se unë jam edhe 10-49. Po. Ka pas razi, ka pas dashni, ka pas tënat mirat. Po. Tash i me met huka dhet. Pse? Tri të nekën, këtu ven ka punë ka bëllë në Kosovë tash. Po, unë, Sot miki. unë i kom 5.000, A i ki në Kosovë krejt? asnjë. Tek një vajzë e kom të martune në Pakarush, qertë krejt jashtë. Pani po, tash po jeton vish me grunë. Vish me grua. Apo të vinë djemt, apo të... Vinë, viti tri, vish një, a kom vetën qertë hiq. Asnjë. A mund pja del ti? Paret po të qojnë? Po, çfarë pare s'jenë, paret pi qojnë që pi ha qetërkush aty. Pare. Unë jam si veteran, më vje marre me thonë jam veteran, se shumë ishin konë, në letra, aknena, e di që s'ka pos kur gjë. Edhe më vje marre mi thonë diku jam veteran, që për që ta jam marrë, mi mujsha me gjetë venin mi qitë të reja, se janë vjetru tash, si punojnë, e pi atje e që morë për qita, mi në gjeta. E djemt nuk po të, djemt nuk po të qojnë pare. Po i qojnë ka pak, po një pension të pe marrë të veteranëve, 200 euro, hodha i merri 120 euro, a ja dilet me tu. Jes, ja di, po 5 djem, ka 100 euro, 500 euro do të më Ja, tre djem Tre janë, djem. Të tre e dy vajza. Ani që tre djem, ka 100 euro babës muj për muj. E me që muj për muj, po s'pi qujnë. Nuk pi qujnë, nuk pi o dalin as tyne. Për i men. E, vaj po. E, atje, unë jam ku, kum ne ka pa ka 70 dit, paguj banesën 900 euro, 1000 euro, me hongre, me pi, rryme, gase, Ama aty baba, sene. bab, baba, bab. Boba, unë, bob, për që aton që ka diçka këtu. Se boba nona i ka punë. Po, ato të kanë Në rritë, shku. se sakrificën e ban prindi desa e rrit një fëmi. Allah hile. Po, qëre, mos na pravo Zot kërkon, Amin, o Zot. se që tashti po ngoj në televizor e na përgjen, djali e ka myt babën, Kukuruna. djali e ka myt nonën. A keni ti a ju? Po, kom një A keni? dhone, po që të i bashkë. Edhe, po na fola, ja i mirë. E që ty, Runa Zot thëshin, do thëshin gjyshja eme, theke Rameti po shpirti, theke bir, as mos njefshe, as mos pafsh. Unë e një po du me thonë. Po. A peshe dhe përënia shka po na bo me ujë. Kiameti nuk on larg, Jo, sa. se e kanë anshu rrugën krejt. Krejt ju, po një shumicë po, sa e pa u bon shumë nuk bën kështu. E vërtet, o. A kreva. Edhe një pyetje po ta baj. Për raporti me babën tan, qysh ka qenë? Kur a kullaj, unë e kum ditë çka pa lyp. Për i me. Kur a kull, Po. jo më ka bon me dorë, jo me Me gojë. gjeste, në si Me dikujna, me gojë. shajret që shka. Unë e kum livru me përmen, a di shka përmena? Po, me kësi dorës. Me një lopë, me një mzat, ja me dy Po. lopë, ja me dy bujë, ja. Vënë janë tolë kuallt. Po. Kur a ardhë nusja jeme, a ardhë me kerr drunit. Po, me çeze. Me çeze, e tash e lyp, e lyp, ja që si kerri, ja shkoj. E vërtet. Po raporti yt me nuset, me djemt i ki t'martum, besoj. Shumë mirë, elhamdulillah, pi Zotit edhe në goj, edhe në gon. A ma herët jemi kuna... E me rejat? Me rejat mirë, jo keq. Mirë. A s'po sajdisin rejat pak a? Rejat, po, shka ko me sajdisa, janë punë sa. Po mi thonë burrit, o e vle, o burr, baba e ton. E, me rroka që për një me burrin, në s'guxon me, me livrit. Më e muj mi qujnë ka 3-400 euro. Me rroka që, po, po. aty është bojnë zonë. Po s'bojnë zonë se, s'ti për një dhimë, kur si u dhimët e vladit tanë, shka mi kom një dhimë të asaj? E, e, ja, ja, tash punë ti në dorë i kanë krejt gratë. Po. Burrat s'kanë kurgjë në dorë. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë fëmijëve, gjithë prindve, se vërtet bas po ta tham shumë seriozisht, është e dhimbshme kur i shoh unë pleq sot ditën e sotit, kanë met vet. Unë e jap këtë mesazh e Zot ana ymër e shnetën mas pari me të na shnetën. E inshallah vetëdijsohen populli e i dojnë prind e i dojnë çdo njeri. A të them diçka bac, po, po të premtoj, po të premtoj që ke me kanë gjallë e kemi pa fëmijët e tu, shka kanë m'ju bo fëmija tënve. Tri po, herë ma shumë. Ja po, ja po kjo shkon ren. Ja ren, kjo shkallë shkallë. Kjo shkon ren. Pej ushtarit të në kam... Në general. Në general. E vërteta. Veç me, me shku rrugës mirë, po. se që shko keq, jo, ai... Jo, shkon drejt në kamen atje. Ai, as ushtar s'un bëhet. Jo tybe. Ju përshëndes. T'rujt Zoti bac e ishalla shihemi me të mira. Me të mira. Faleminderit shumë. E ishalla more Zot kthjellën kjo rini e nuk i lon prindrit veç, sepse është e dhimbshme. Amin o Zot. Është e dhimbshme kur shohim prind që kanë fëmijë, njerëzit luftojnë, shkatërrojnë bota vetëm për me pas një fëmijë, e qaj fëmijë po rritet sa sakrificën pe ban prindi, derisa ta rriç edhe në fund po ik edhe pe lep vet, kjo është turp i madh. E ju luta vetëdijsonu o njerëz, duani prind e juve, sepse prind nuk ju bëhet kërkush.